Përplasjet e akuzat rreth shvendosjes së festivalit Sunny Hill në Tiranë po vazhdojnë tash disa ditë. Komuna e Prishtinës akuzon qeverinë për dështimin e dhënjes së lejes që ky festival të mbahej në kryeqytet. Kryetari Përparim Rama ka thënë se nga anulimi i këtij festivali, Prishtina do t'i humbë rreth 15 milion euro, ndërsa për këtë ka fajsuar kryekput ekzekutivin. Unë nuk kam asgjë kundër Tiranës edhe juroj festival fenomenal edhe normal që do t'jem edhe atje do t'shkojnë, pa çfarë problemi, mirë po, festivali është i dashur mbajtur në Prishtinë. Pra, është i Prishtinës, duhet më mbajtur në Prishtinë edhe ne do të bëjmë çdo gjë që prej vitit arshëm e tutje të jetë në Prishtinë. Kurse për këto akuza nga Ministria Administrimit të Pushtetit Lokal nuk kanë pranuar të flasin. Por ministri Albert Krasniqi ka thënë të mërkurëm për Kanal 10 versionin e tij sa i përket mosmbajtjes së festivalit në Prishtinë. Projekti i paraqitur nga investitorit dhe planit dinamik i realizimit të investimeve, ka mungu një, dë qarkullimi bankar për vitin para prak, ashtu si që është para parë me nenin 23 të rregullores nr. 09/2020 për përcaktimin e procedurave të dhënjes në shfrytëzim dhe këmbim të pronës së palishme të komunës. Ndërsa për opozitën në kryeqytet, anulimin e festivalit Sunny Hill ka shkaktuar pushteti lokal. Sipas vetvendosjes, Përparim Rama nuk po din të menaxhojë me kryeqytetin. Vretjet tona janë drejtuar në tri drejtime. Çështja e parë domethënë ka qenë aspekti procedural, çështja e dytë ka qenë kozgjatja e kontratës dhe çështja e tretë ka qenë çasja për festivale të tjera. Me kontratën, të cilën na është dorëzuar neve atë dhe ku i kemi këtu, është decidivisht e shprehur që festivale të tjera të karakterit të ngjashëm nuk ju lejohet mbajtja asnjë evenimenti, asnjë ngjarje në atë parcel. Njohësi i çështjeve ekonomike Mustaf Kadriaj është prirur se nga humbja e festivalit Kosova do të humbë miliona euro, ku do të dëmtohet gastronomia e prodhime vendor. Do të ishte kushtimisht një lloj këndeli ekonomike, por po shihet që qeveritë tona më shumë mirën se cilat i jetë Bajroko, se sa në fakt të marrën vendime në favor të bizneseve. Të martën, organizatorit e Sunny Hill ka njoftuar për zhvendosjen e këtij edicionit të festivalit në Tiranë. Sipas tyre, kjo situatë ka ardhur pasi qeveria e Kosovës i ka zvaritur procedurat për dhënjen e lejes për shfrytëzimin e parcelës në Bernisë të Prishtinës.